Afro 300 tregtarë që operojnë në tregun e vogël industrial të Durrësit tregojnë se ndodhen vetëm një hap larg rrënimit. Taksat e ndryshme dhe premtimet e pambajtura të bashkisë së Durrësit për ta klasifikuar këtë kategori nga biznesi vogël në ambulant janë disa prej shkaktarëve të këtij rrënimi, duke shtuar këtu edhe rrethanën as pak të favorshme të fuqisë blerëse të konsumatorit që ka psuar rënje, atëherë prognoza e këtyre ambulantëve bëhet akoma edhe më e zymt. Tregu ka rënë për tokë, njerëzit më shumë kalojnë për xhiro, punë s'ka fare. Edhe kam njeriu nuk shefja. Te dhe shtopin tu dalet jam ato. Si përballoni taksat e bashkisë? Si përballojmë lejmë veten tonë, ngushtohemi më shumë s'po paguajnë, s'po paguajnë. Ça taksash dil vetëm për këto. Kanë falimentuar tregtarët? Tregtarët po falimentojnë nga ditë në ditë. Shofësh tregjet ja e ke mbyllur, tjetri rrin kot sa po. Punë s'ka fare, ti shikoj edhe vetë tashi, është ora 10 gati, ndër tashi s'kemi asgjë s'kemi shitur. Se si të shkoj, nuk e dim. Jemi të detyruar të i pagojmë taksat, se vjenë në ambjullin dyqani, po të shkojmë sa të shkojmë, sa të mbjetojmë. Së kemi që të temi ma. Si që ndërëm punë e taksat? Janë shumë të rëndët, mëdhaja. Nuk i përballojmë dhe të. 250.000 lekë si për në është, jeshtë e kanë ishtë, është e kotë. Si të i pagojmë? Punë s'ka, vim të gjithë ditën, havim sit, 4 orë punës, në orë 8, 12, 12 gjysë. A keni negociuar me bashkinë për ulin e taksave? Po kemi negociuar dhe s'a ka kështu përgjigje. Ka thënë që do flasim, jo me kryeministrin, jo me ministrat, nuk e di. E njëjta panoramë paraqitet edhe në tregun e madh industrial, aty ku afro 1000 tregtarë të tjerë janë përpara një pikë pyetje të madhe. Tregtarët e të dy tregjeve thonë se vetmja masë shpëtuese për këtë aktivitet do të ishte klasifikimi në shitës ambulant, çka do të reflektohet direkt me taksa dhe detyrime më të ulta ndaj bashkisë.